isto така да постапат и да ги... Кријеминистри Димитар Ковачевски дуке коментуар вендосија на иш завендас кријеминистри да бизнесменит Кочо Анджушев на листа на ЗЕЗ Американе и цилсој си сериоза акузате бара на њофтиме на департаментит Американ те штетит. Ковачевски та се Анджушев нука че нас нихер антари ле СДМС, порош пропозуар нга комунитети и бизнесит, ндерса кркој нга институционате венде че тове прој на лидје ме кът раст. Први на... Сериозни наводи се тоа. Зотруј е фиксуар нука ка тен аснихер антари ле СДМС, дhe ас нук është ниер си антари ле СДМС. Ме са и ди, а и ка тен пропозими одës економике дhe кретарит të сај. Дуе та кени të qartë, се институционе ndërkomtare dhe partnerët tan, ku numër një është ШБА-ja, në bazë të informatave të tyre i sjellim këto vendime. Megjithatë, institucionet tona gjithashtu kanë për obligim të reagojnë dhe të hetojnë për çdo rast pa asnjë ndikim në raportet me të gjitha procedurat e zhvilluara në lidhje me ligjshmërinë e tyre për punën e cilit do funksionar. Futja në listën e ZEZ Amerikane kanë nxitur ministrin e jashtëm të Maltës që të heqë Anjushevin nga pozita e konsulit të nderit të Maltës, ku është emëruar në vitin 2021, raporton Deutsche Welle. Sipas deklaratës së zëdhënësit të ministrisë së jashtëm të Maltës, ata nuk kanë marrë asnjëherë asnjë informat negative për Anjushevin që nga emërimi i tij në vitin 2021. Duke pasur parasysh zhvillimet e këtilla, ministria ndërpren emërimin e tij me efekte më njëherëshëm dhe i ndjek me vëmendje zhvillimet më të reja. Departamenti Amerikan i Shtetit më 5 dhjetor përmes një komunikate informoi se ka futur në listë ZEZ Anjushevin për shkak të përfshirjes së tij në korrupsion të konsiderueshëm. Anjushevi dhe antarëve të familjes së tij të ngushtë ju ndalua hyrja në SBA.